Aksi i Shkodër-Muriçan çdo ditë përshkohet nga qindra turistë të cilët frekuentojnë vendin tonë, por edhe e përdorin si vend tranzit për të shkuar në vende të tjera të rajonit. Mirpo, vijojnë të ndeshen me pamja s'pak të përshtatshme për një vend i cili synon që të zhvillojë turizmin. Përroi Oblikës jo vetëm që nuk është pastruar, por mbeturinave në mes të ditës ju vjet flaka. Kjo është panorama që shoqëron një ditë normale jo vetëm banorët e zonës së Oblikës, por edhe kalimtarët e turistët të shumtë që përshkojnë rrugën nga pika kufitare e Muriçanit e deri në hyrje të qytetit të Shkodrës. Përroi pa pastruar, ndërsa mbeturinave u vjet flaka në mes të ditës. Shtrati i përroit të Oblikës i ndihmuar edhe nga ndërhyrjet e bëra pa kriter kapsuar dëvimit të shumta. Gjatë dimrit rrezikon vazhdimisht përmbytje, ndërsa gjatë verës kthehet në vatër infeksioni së bashku me papastërtitë që akumulohen. Pushteti vendor asnjëherë nuk ndërhyri për sistemimin rrënjësor të këtij përroi, si dhe rehabilitimin e tij, por u mjaftua vetëm me disa aksione sporadike pastrimi për shkak të rrezikshmërisë që ka, por edhe rëndësisë veçanërisht gjatë sezonit turistik, duke qenë pjesë panoramike një aksi që lidh vendin tonë me vendet shqinje, kjo zonë kërkon rehabilitim urgjent, si në pastrim e po ashtu edhe në sistemim.